anëtari NATO-s, edhe pse jemi vend kandidat për mbashkimin Europian, nuk ka shtet ligjor, nuk ka demokraci. Qëndrimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është që ndaj kësaj padrejtësie ne nuk duhet të pajtohemi. Ne nuk duhet të nënshtrohemi. E për këtë arsye, qëndrimi unanim i të gjithë kolegëve të grupit parlamentar ka qenë kërkesa drejtuar kolegut tonë Ervin Saljani që të mos e zbatoj vendimin politik të Edi Ramës të firmosur nga tre gjyqtar të gjykatës së apelit. Vendimi unanim i grupit parlamentar ka qenë që është detyra jonë e gjithë grupit parlamentar, sepse ky nuk është rast individual i Ervin Saljanit. Sot është dënuar çdo antar i grupit parlamentar të PD-s, sot është dënuar çdo antar i Partisë Demokratike, sot është dënuar çdo qytetar i Republikës Shqipërisë që ka vendosur të jetojë në këtë vend dhe të luftojë për më të mirën, për veten dhe familjen e tij. Prandaj dhe grupi në mënyrë unanime sugjeroi nguimin pa afat dhe pa ndërprerje të gjithë deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në selin e Partisë Demokratike. Pa dyshim që ky ishte vendimi politik i grupit. Por krahas vendimit politik grupit, në këtë rast ne jemi të detyruar të respektojmë vendimin personal të deputetit Ervin Saljani, i cili ka vendosur që me të keqen të përballet edhe me koston e të shkuarit në mënyrë të padrejtë, pa ligj, pa prova në burgun politik që i ka caktuar Edi Rama. Dhe kjo sakrificë e kolegut Saljani, që është në fakt sakrificë në emër të çdo demokrati dhe të çdo qytetari të ndershëm të këtij vendi, do duhet të shërbej si këmban alarmi për cilin do prej nesh. Se kur një deputet i opozitës, pa ligj, pa prova, çohet në burg si shenjë hakmarrje personale e Edi Ramës dhe Fatmir Xhafës, rreziku është në derën e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. Me vendimin e djeshëm nuk ka rënë vetëm shteti ligjor. Me vendimin e djeshëm nuk është goditur vetëm opozita. Me vendimin e djeshëm rreziku për secilin prej nesh që kemi vendosur të qëndrojmë përballë Edi Ramës bashkë me krimin e tij të organizuar është përpara syve tanë. Ne e respektojmë vendimin e kolegut Saljani, duke konfirmuar që së bashku me grupin edhe kolegu Saljani e konsideron pa drejtësi vendimin politik të gjykatës së apelit, mirë po fakti që ligjërisht ai vendim është në fuqi, edhe pse efektet nuk mund t'i prolloj ndaj mandatit të një deputeti pa u mbledhur Këshilli Rregullores dhe Mandateve, pa u autorizuar arresti i një deputeti, siç urdhëron Kushtetuta, pa u lejuar që të zbardhet vendimi i gjykatës dim arsyet që i ka shkruar Edi Rama e që do firmosin qyqarët gjyqtar të gjykatës apelit, pa i dhënë mundësi të bëj rekurs në gjykatën e lartë, pa i dhënë mundësi të kërkoj pezullimin e ekzekutimit vendimit në gjykatën e lartë. Në këtë kuptim, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, duke respektuar e përsëris qëndrimin personal, por dhe politik, të zyrtarit Partisë Demokratike, deputetit Kuvendit të Shqipërisë, përfaqësuesit qytetarëve zotit Saljani, ka vendosur atë që në fakt është vendimarrje politike e grupit.
që nga ky moment me burgosjen politike të deputetëve të opozitës nuk ka për të patur asnjë marrëdhënie normale institucionale me shumicën e komanduar nga Edi Rama në kuvendin e Shqipërisë. Mbështet plotësisht thirrjen e kryesisë partisë për të përshkallëzuar aksionin politik duke nisur nga data 6 tetor 2024 me protestën e thirrur dje nga kryesia dhe që pritet konfirmohet nga një mbledhje afërt e Këshillit Kombëtar dhe vijimin e rezistencës dhe përballjes së bashku me qytetarët në çdo rrugë, në çdo lagje dhe në çdo shesh të Shqipërisë. Kjo nuk është betejë që ne demokratët e bëjmë për partinë. Kjo është një betejë që ne demokratët e bëjmë më së pari për Shqipërinë. Në një regjim ku çohet në burg për 34 vite nuk ka ndodhur kurrë një deputet përfaqësues i qytetarëve për një vepër penale që jo vetëm nuk e ka kryer, por nuk ekziston si e tillë nga ligji. Dhe nga ana tjetër, ish ministra e jashtme krahu i djathtë Edi Ramës vazhdon të shëtis e lirë, madje Edi Rama merr vendim politik në kuvendin e Shqipërisë për të mos e dorëzuar përpara gjykatës kushtetuese. Do duhet na ndërgjesoj të gjithëve se këto janë momente të vështira jo për Partinë Demokratike, jo për opozitën, por momente të vështira për Shqipërinë dhe për çdo shqiptar. Këto ishin diskutimet dhe vendimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dua edhe njëherë të konfirmoj mbështetjen e plot për kolegun Ervin Saljani, për vendimin e ti për të bërë këtë sakrificë që do duhet shërbej si ndërgjegjësim për çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë dhe siguroi Edi Ramën që me burgosjen politike të Ervin Saljanit jo vetëm nuk tromb askënd në këtë godinë, por na jep edhe më shumë forcë se ajo që kemi bërë deri tani është e pamjaftueshme për të përballur me mostrën